Të nderuar shikues, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, u shkëputëm për pak publicitet, tashmë jemi me të ftuar në këtij mëngjesi opinionistja Edlira Gjoni, ashtu siç paralajmëruam do të jetë për diskutimin ton të mëngjesit me ne. Mirë se vjen zonja Gjoni. Përshëndetje miqtë, faleminderit. Tashmë situata është më ndërlikuar se asnjëherë. Kemi folur për situatat pa qëna të ndërlikuara dhe të pa presidenta që nga 30 qershori e deri më sot kur po shkojmë në fund vit. Tashmë në lojë është dhe Presidenti i Republikës, Gjykata Kushtetuese, sërish reforma në drejtësi dhe sërish palës në pozicionet ku i kemi lënë. Çfarë beson se po ndodh? Kërcënime nga Presidenti në adresë Parlamentit dhe jo vetëm. Ka sigurisht situatë që është alba ndoshta me dashuri, po pa qetësi. Kjo është e paktë, por e sigurt. Domethënë, qetësia dhe dashuria është ndarë tani, na kanë humbur jo. Dashuria nuk e di nëse është aty, po qetësia është e dukshme që nuk gjendet më përmes rreshtave të Presidentit, e ka humbur metat e ekuilibrin e tij me të cilin e ka ushqyer veten që kurse është bërë Presidenti i Republikës. Kjo mund të shpjegohet me disa arsye time në fakt. Leximi më panoramik mund të jetë ai, domethënë më nga lart, mund të jetë ai që Presidenti ndihet vetëm ose i përjashtuar ose i kërcënuar nga kjo puna e krijimit të Gjykatës Kushtetuese, ku së rregull ka të drejtë që të emëroj 3 gjyqtar nga 9, pra 1/3, jo pak fuqi për Presidentin e Republikës, dhe ai po e shikon që është shumë e vështirë që të emëroj edhe 1, imagjinoj që të bëhen 3. Pra i kanë humbur në një farë mënyre asat nën mëng Presidentit e Republikës. Pra jemi te skenari kur flasim për njerëzit tanë dhe tuajt, edhe kur flitet për Gjykatën Kushtetuese, që është një bazament shumë i rëndësishëm që ne e presim. Për fat të keq, domethënë Shqipëria është ndarë në ju, ne dhe ata, se kush janë ne, se kush janë ju, se kush janë ata, ndërkohë që ne flasim për një kom që mburremi se nuk kemi intasi të tjera etnike, fetare, jemi një kom homogjen dhe e gjejmë luftën brenda vetes sepse jemi të ndarë partikisht ose jemi të ndarë sipas interesave. Dëgjoj, të thuash që shqiptarët janë të ndarë sipas partive do të ishte një gjë e mirë, por në fakt shqiptarët janë të ndarë sipas interesave të palëve kryesore që po mundohen me të gjitha llojet e formave të vonojnë një reformë që do të çlironte shqiptarët, por do të burgoste dhe do të vendoste në zinxhira shkaktarët e të gjitha këtyre problemeve në 30 vjet. Janë të ndarë sipas interesave që ata besojnë dhe shpresojnë se i përfaqësojnë në këto subjekte politike ku ata aderojnë. Megjithatë, fatkeqësia më e madhe është se tashmë lufta ose ndarja është mes dy institucioneve më të rëndësishme dhe garantuese të vendit, Presidentit dhe Parlamentit nga ana tjetër. Do të ishte e udhës që ta shikonim gjën ashtu si është. Nuk është që njëra palë po bën më shumë apo më pak se sa tjetra në negativizmin me të cilën janë duke përcjellë ngjarjen. As Presidenca dhe as Parlamenti nuk janë duke qenë transparentë e mjaftueshëm që shqiptarët të kuptojnë se ku qëndron ngërshi i vërtetë i të gjithës kësaj. Dhe publiku shqiptar nuk është i pa informuar, nuk është në gjendjen që mund të hidhë shhyj syve me çfarë lloj informacioni. Është shumë e qartë tani më se të dyja palët janë duke përpjekur që kush më përpara se sa tjetra të eci në mënyrë që t'ia ngjesin në një farë forme palës që do të lërë mbrapa, ndërkohë që ne e dimë që me një telefonat të gjithë këto persona, në 140 vetat e parlamentit që ishin, dhe këto të rinj që janë dhe Presidenti nëse është e nevojshme, po t'i bjerë telefonin në një moment të vonë pavarësisht se është në një sulm frontal ndaj gjithë ndërkombëtarëve, këta njerëz të gjithë binden brenda sekondës nëse do duhet që të bëjnë lëvizje të mëdha. Zonja Gjoni, për lëvizje të mëdha po presin të gjithë, po kush duhet i bjerë telefonit? Ata që i ranë në vitin 2016 kur u miratua reforma në drejtësi, ndërkohë që për shembull në ato momente lojtari më i madh që është në Shqipëri, nuk ka njeri që nuk e di që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ambasada amerikane, mos harroni që në atë vit që ra telefoni, në Shqipëri ishte një ambasador që ishte goxha aktiv, shumë i njohur me gjithçka që ndodhte në Shqipëri. Për momentin ambasada amerikane është ende në pritje të një koke të fortë, domethënë që do të ishte pak a shumë bërësi i telefonatave, por unë nuk dua që t'i fryk t'i zjarri, Alba. Do t'ishte lehtë në qoftë se do të zgjidhej kaq thjesht me këtë formulë me një telefonat. Megjithatë, duket se situata ka persekutuar. Sot kur ne flasim. Nuk është më keq se sa në 2016 më besoni, sepse në 2016 palët besuan sikur thjesht do të kënaqeshim këtë telefonat dhe do të shkojmë të miratojmë reformën, por kjo është gjithmonë është reforma për të tjerët dhe jo për mua. Për momentin që puna e reformës ka ardhur te pragu i derës së gjithë secilit, atëherë tani e kanë kuptuar palët, prandaj kanë humbur qetësia dhe pretendojnë të gjitha palët se kanë ngelur dashuria për të vënë se i ke dëgjuar që të gjithë flasin në emër të qytetarëve, domethënë na kaputi dashuria e madhe për qytetarët shqiptar. Edhe të Kushtetutës, të cilën e citojnë të dyja palët në mënyrën që t'i favorizojnë interpretimet që
i bëjnë asaj. I bëjnë interpretimi kushtetutës, ata politikanët dhe të gjithë shqiptarët janë zgjuar krejt papritur në muajt e fundit të ekspertë të Gjykatës Kushtetuese, të kësaj gjykate që për vite me radhë nuk e kemi ditur emrin as të kryetarit, as të asnjë gjëje dhe të shikosh se sa vendime përgjatë viteve kjo Gjykatë Kushtetuese ka që kanë qenë pikante. Kujtohem që në 2013 ka qenë një situatë ngjashme kur ishin vetëm 6 anëtarë të Kushtetuesës, 3 ishin mbaruar, bëja një shkrim aso kohë, kujtoj asnjë gazetë nuk e pranonte shkrimin se thoshte ç'është kjo Gjykatë Kushtetuese, për çfarë na duhet. Hallkat e zinxhirit po arrin tek politika. Eksakt, sepse është prej aty, shikoni, ne të gjithë e kuptojmë se ku qëndron kleçka. Gjykata Kushtetuese është ajo që do të interpretojë shumicën e ngjarjeve që janë duke ndodhur, duke përfshirë dekretet e bëra dhe të zhbëra të presidentit apo aktivitetin e parlamentit. Çdo gjë që bëhet në Shqipëri, qoftë vendim presidencial, qoftë vendim parlamentar, nuk mund të vihet në zbatim nëse nuk interpretohet nga kjo gjykatë. Prandaj lufta është e gjitha për këtë istikam të fundit të ngelur akoma të pamarrë dhe palët po nxitojnë se kush të jetë e para që do të vendosi veton atje. Dhe nëse kur jemi te istikamet, a ka palë politike që ka kredibilitetin, qoftë edhe personalitet politik që të mund të akuzoj palën tjetër se nuk e do reformën në drejtësi, sepse kjo është akuza që prevalon sot, nuk e duan ata, e duam ne. Në qoftë do të ishte e vërtet kështu siç palët pretendojnë, para ne e duam, por është duke na kundërshtuar pala tjetër, Gjykata Kushtetuese sot do të ishte aktive, do të ishte funksionale, sepse të gjitha palët e kanë mundësinë që të zgjedhin persona të pavarur. E di çfarë ka ndodhur, që në momentin që Gjykata Kushtetuese ka shpallur vakancat e saj, janë skualifikuar nga gara. Dhe këtë e dimë që të gjithë, qoftë për atë, qoftë për pozicionet e tjera, janë skualifikuar nga gara njerëz që janë vërtet me integritet ose që nuk kanë pasur rekorde, që nuk janë zgjedhur asnjë cen në historinë e tyre profesionale, por edhe personale, dhe media i kanë anashkaluar së bashku me politikën për një arsye shumë të thjeshtë, Alba. Këta nuk janë njerëz të shitur politikisht. Të gjithë njerëzit që neve na kanë ngelur në tavolinë janë në një farë mënyrë ose në një tjetër të përfshirë politikisht, me të gjithë emrat që juve përmendet sot në mëngjes në ditar, që nga fillimi i ditarit derisa unë hyra në studio. Janë emra që në një farë mënyrë janë përlyer politikisht dhe lufta nuk bëhet për të ngritur Gjykatën Kushtetuese, por bëhet cilët emra janë në xhepin tim, cilët nga këta emra unë mund të kontrolloj. Ky është shqetësimi numër 1 i presidentit, ky është shqetësimi numër 1 i kryeministrit, ky është shqetësimi numër 1 i gjitha palëve politike. Cilën nga këto antar të Gjykatës Kushtetuese unë kontrolloj, edhe jo cili prej tyre është vërtet më i miri. Dhe nëse kjo logjik qëndron, atëherë ne na humbet mundësia që të flasim për reformim të drejtësisë ose për drejtësi të re, për Gjykatë Kushtetuese të paanshme dhe kredibël. Në pamje të parë po, për mua vonesa është gjithashtu sinjal pozitiv, sepse do të thotë që ka rezistencë shumë të madhe që kjo të mos ndodhi. Pra palët po bëjnë të gjitha llojet e përpjekjeve që ta bëjnë sa më shpejt që të jetë mundur të vendosin treshe në tyre, domethënë që të krijojnë balancën e tyre pozitive. Fakti që kjo po vonohet do të thotë që rezistenca është kaq e lartë sa vërtet unë shpresoj për të mirën e shqiptarëve asnjëra prej palëve të mos arrijë që ta bëjë 600, edhe personi i 7 që do të jetë vendimtari në këtë gjykat, të mos jeti asnjërs palë politike. Unë do të duartrokisja, do të vija në këtë studio, duartrokisja forte ta ndaja me ty lajmin e gëzuar, kur në atë gjykat e emëroshin vërtet persona që dihet që politika nuk do t'i kontrollojë dot. Deri tani nuk ka ndodhur akoma. Pra, e keni një ide për personalitetet që aktualisht janë në lista dhe nuk i shihni si të pavarur ose të mëvetësishëm nga klasa politike? Veçanërisht dy emrat për të cilat është duke u përfolur për dy emra për një vend, domethënë që janë duke u përdorur politikisht, edhe pse me aq sa një unë besoj plotësisht në integritetin profesional dhe personal të zonjës Arta Vorpsi, nuk e njoh kandidaten tjetër, por ka një luftë, domethënë që është bërë shumë e ulët në emër të dy palëve, dhe tani ne shikojmë që të gjithë flasin emër të tyre dhe vetëm që nuk flasin janë këto dy zonja. Dy zonjat që duken tashmë të përkulura ose të dorëzuara para presionit politikës. Ndoshta edhe para këtij përdorimi për cilin po flisni ju. Për fat të keq po, sepse domethënë cilë do që të ishin emrat. Rastisin që të jenë këto të dy apo cilë do që të ishin emrat, jemi në një pikë të zhvillimeve politike ku palët do të zihen patjetër. Por unë besoj që në rastin e zonjës Vorpsi, deri tani nuk ka absolutisht asnjë lloj indicie të ndikimeve të saj apo të lidhjeve të saj me asnjërin palë politike. Kam prirjen që ta shikoj pak duke qenë gjithashtu se njoha edhe formimin e saj akademik më tepër se sa të ligjor ose kushtetues, më thënë kam prirjen të besoj që është më i pacënuar dhe më shumë i përdorur për fatin e saj të keq pozicionimi i saj se sa zonja Xhaferllari të cilën nuk e njoh, por sido që të jetë. Dhe e keqja është që rastisën të dyja zonja dhe emri i të dyjave po përdoret kaq keq publikisht, politikisht nga të dyja palët, ndërkohë që unë jam vërtet kurioze, por njëkohësisht e di që ato të dyja nuk do të flasin.
Për shkak sepse ky është edhe integriteti i tyre profesional, tek e fundit e bëjnë mirë, por është e papranueshme, domethënë që diskutohet në emër të të dyjave, ndërkohë që ato më mirë se kushdo tjetër e dinë që deri ku qëndron dhe cila është e vërteta, dhe unë prirem të besoj që sikur mos ishte bërë politik çështja dhe mënyra se si zonja Vorpsi u përdor, atëherë do ta kishim antare në Gjykatës Kushtetuese pa që nevoja që të bëheshin gjithë ato dhe kjo për shkak të integritetit profesional të tyre. Besoj unë, do të thonë njëra për shkak të integritetit dhe mos pases së saj pjesë asnjë partie politike, ndërkohë që domethënë ka të tjera gjëra që diskutohen për kandidaturën e presidentit. Edhe vetë presidenti imagjinosa e çuditshme përderisa ishte këtu 30 ditë e pati kohë afat ligjor që ta bënte, nuk e emëroi, fakti që e bëri sapo zbriti në Rinas dhe e bëri me aq nxitim në tejkalim të kompetencave kushtetuese, do të thotë që domethënë ishte një lojë tjetër e gatuar në kuzhinën e politikës që i doli jashtë kontrollit. Edhe pse edhe presidenti flet për shkeljet e afateve kushtetuese. Megjithatë, ne do të hadhim vështrimin për paktë opozita jashtëparlamentare. Çfarë për të? Jo se nuk ka reaguar, jo se nuk ka pasur replika për gjithë ta amullinë në vend, megjithatë ka preferuar që rrugtimin për Shqipërinë zoti Basha ta vjojë, dje me fermerët, ndërkohë që këtu zihente gjithçka. Dhe në fakt doja të thoja që kushdo që e ka bërë këshillimin e zotit Basha për ta bërë këtë tur jashtë Tiranës, ka bërë gjën më të mirë. Në momentin që Tirana vlon dhe vlon dukshëm nga anëzimi, domethënë palët janë të gjitha të kapura dhe po përpiqen që secila të nxjerrë fitimin e saj afatshkurtër më të madh për të dalë nga situata, domethënë nga zjarri që u ka ardhur te pragu, siç e thash pak më përpara, Partisë Demokratike i vjen këshillimi që do bëj opozitën jashtë parlamentit dhe të shkojë që më në fund të takojë shqiptarët jashtë Tiranës, sepse nuk banojnë gjithë në Tiranë. Ajo që edhe i takon duke mos qenë institucione apo jo? Eksakt, kështu që unë e shikoj në një farë mënyrë edhe një si tip frymare, jo vetëm për Partinë Demokratike, po të them të drejtën e Alba edhe për pjesën tjetër të Shqipërisë, edhe për qytetarët e tjerë. Më në fund dikush shkon që t'i begenisi jashtë ekranit. Shkon të flas, shkon që t'i takoj, pavarësisht, domethënë sepse mund të kemi rezerva për mënyrën se si është duke u bërë i gjithë ky diskutim publik, çfarë është duke u thënë, çfarë është duke u premtuar, disa premtime, domethënë janë pak më tepër si listë. Meqense jemi te premtimet, na ka bërë përshtypje një eksponent i Partisë Demokratike në këtë studio, i cili tha kur ne vinim në diskutim pikërisht pjesën e premtimeve dhe zotimeve që sot duken të mëdha, na tha mbajini shënim premtimet dhe nesër na kërkoni llogari. Po, edhe është e kollajt sot, po puna është që këto as nuk skuqen, as nuk zverën dhe kur u kërkon llogari, dhe sot është më e thjeshtë garanci. Sot është më e thjeshtë se kur që të kërkosh llogari, sepse i merr këtë emisionin apo deklaratat që to bëjnë, i bën një rekord back, i thua ja çfarë ke thënë, edhe të thonë që ishin momente të tjera, kushte të tjera, duhet thënë, kanë ndryshuar rrethanet e tjera me radhë. Pra politika është e këtill dhe është e pritshme që të jetë e këtill, por megjithatë unë e shikoj si gjë pozitive dalin e opozitës Partisë Demokratike në këtë rast, dalin e saj jashtë Tiranës në rrethe, i jep edhe Partisë Demokratike vetë një pamje të re, sepse nuk kishte mundësi tjetër ku ta bënte opozitarizmin e saj përveç se të dalë dhe të takojë njerëzit, votuesit, mbështetësit e saj, shqiptarët që flen gjumë, ata që ndoshta presin një alternativë por nuk e kanë parë, dhe thonë që nga Partia Demokratike se kishim harruar që ekzistonte. Një frymarrje mund të jetë për Partinë Demokratike, një imazh disi i kuruar duke zbarkuar në biseda me fermerët, megjithatë Partia Demokratike do të jetë e detyruar me sa duket dhe ka pranuar të ulet në një tryezë radhës e thirrur sërish nga OSBE pikërisht për reformën zgjedhore. A është ky një pikë takimi i mundshëm edhe pse kjo është tryeza e dytë në fakt e organizuar nga OSBE ku ata do të përfaqësohen teknikisht? Nisma është shumë e mirë, edhe pranimi i Partisë Demokratike për të marrë pjesë në këtë tryezë është gjithashtu për të përshëndetur, sikundërisht edhe nga palët e tjera që bien dakord për të ulur në këtë tryezë. Vetëm që duhet të theksuar një diçka Alba që më bën mua të mos jem shumë optimiste as për këtë tryezë as për nisma të tilla. Janë po të njëjtat aktorë që do të ulen nesër, ata që kanë përcaktuar dhe kanë vendosur se cili do të jetë sistemi zgjedhor që ne jemi duke aplikuar sot. Askush nuk ka ndryshuar. Janë po të njëjtat palë dhe është po OSBE-ja si ndërmjetëse që ka qenë në 2008-ën, që ka qenë në 2014-ën, e 15-ën, kur të duash ti. Pra aktorët mund të kenë ndryshuar fytyrat e njerëzve që përfaqëson secilin në institucion, por janë po të njëjtat palë bileset dhe aktorët e shoqërisë civile që do të ulen në atë tryezë janë po ata që kemi pasur në 2008-ën. Zonja Gjoni, me këtë llogaritje i bie që t'i vrasim të gjithë shpresat e shqiptarëve sot. I bie që të themi që rezultatet e reja me fytyra të vjetra nuk ka. Ose, domethënë, rezultate të ndryshme duke përdorur të njëjtat metode sërish nuk ka. Partia Demokratike nuk ka artikuluar se cili do të ishte një mendim i saj
për reformën zgjedhore ose për një sistem të ri zgjedhor. Sikundër Partia Socialiste nuk e ka fare në agjendë, sikundër opozita e re që është në parlament, ka disa ide, por nuk gjën mbështetje në asnjërin palë, dhe pastaj nga ana tjetër OSBE që thjesht gjithmonë luan rolin e dhënësit të dorës për cilën do prej sistemeve që ne do të përcaktojmë, do të vendosim që të kemi. Dhe me sa duket kështu parashikoni të ndodhi edhe këtë herë. Më vjen keq që nuk jam më shumë optimiste, po më pëlqen që të jam realiste këtu dhe nuk pres që të ketë ndryshime, megjithëse përpjekjet më dhate të drejta ka, që të heqim dorë nga ky lloj sistemi që u bë dikur për të hequr krimin nga parlamenti dhe pati efektin e kundërt, sepse kriminalët na ulën në parlament dhe në restorantin e kuvendit. Po tani shpresoj shumë që pasi gjërat kanë ndryshuar, rrethanat kanë ndryshuar, momenti ka ardhur që shqiptarët të kandidojnë vetë, të kemi një sistem të ri të përballshëm, ku njerëzit të mos jenë të bindur të listës dhe listën të mos e caktojë kryetari. Po a kemi ne kryetar partish politike që janë të gatshëm ta bëjnë këtë? Unë besoj që jo, edhe jam shumë i bindur që nuk është ky momenti. Deri sot nuk i kemi parë të bindur dhe as këmbgulës në këtë drejtim. Zonja Gjoni, unë ju falenderoj për analizën që sollët edhe sot. Faleminderit shumë.